Angelina Jolie u shfaq për herë të parë në publik që pas ndërhyrjes kirurgjikale për heqjen e të dy gjinjve, vendim që mori për të shmangur rrezikun nga kanceri. Aktoria e njohur parakaloi në tapetin e kuq për krah partnerit Brad Pitt në premierën e filmit të tij World War Z në Londër. Angelina u ndal të përshëndeste fansat dhe i falënderoi për mbështetjen e treguar, pasi ajo zbuloi sekretin e operacionit. Aktoria u përlot teksa vlerësoi solidaritetin e njerëzve pas vendimit për të ndarë me ta një zgjedhje të saj personale. Ndihem shumë mirë, Brad ka qenë jashtëzakonshëm, është një burr i mrekullueshëm dhe baba i mrekullueshëm. Jam e fat që e kam pranë. Jam e lumtur që është diskutuar për shëndetin e grave dhe kjo do të thotë shumë për mua, u shpreh aktoria teksa boi gati të ndiqte filmin. Partneri i saj Brad Pitt deklaroi se ishte një përvojë prekse ajo që kishte kaluar ai dhe familja e tij. Jam befasuar nga reagimi i publikut, për ne jeta vazhdon. Kemi angazhime në punë e familje, jam emocionuar për gjithë këtë histori. Ishte diçka që Angelina donte ta ndante me të tjerët, tha Pitt, duke u referuar vendimit të aktores për të treguar për ndërhyrjen kirurgjikale.